Policia e Kosovës ka vlerësuar sot gjendjen e sigurisë në komunën e Ferizajt, ku thuhet se është e qetë. Majori Çazim Reka ka thënë se policia po i kryen detyrat sipas planifikimit. Madje ka shtuar se gjatë këtyre ditëve nuk janë raportuar raste që kanë pasur ndikim në situatën e përgjithshme. Po, në regionin e Ferizajt gjendja e sigurisë është stabile, do thotë gjithçka, nuk kemi asnjë problem. Është të muajt rani dhe cecia publike, dhe të punë të najmë të kërë punë të regullta edhe punë që të dollër nga vendimet e qeverisë. Si pas policisë, qytetarët po i përmbahen masave të kufizimit televizis. Ata që po çarkullojnë janë me leje, thonjë në polici. Po, në përgjësi, mon përgjësi është duke u zbatuar. Arsyja është se njerës që dollin ata të njerës që kanë nevojë dhe që kanë të lejume nga me vendime qeverisë dhe ministrisë fundet të pranshme, dhe të gjithë të tjere të janë të përmbojt ti vendimi. Për më tepër mësohet që nga nesër policia do të njësë shqiptimin e gjobave për ata që shkelin masat e kufizimi televizijës. Për momentin, ne jemi të, vetëm jemi të idhon vrejtje, dje dhe sët, edhe me uzimet prej DPP-s, kemi që dje edhe sët të jipën njerëzve vrejtje, edhe sa ma shumë ti vedisujmë ata që të ndolin, më zdolin gjatë kësaj kuhe. Mirë po, që nga nesër, ne do të fillojmë edhe me fillimin e gjobave që parashë edhe ligji. Dhe dhe qysh nga nesër, nuk ka më folje, nuk ka më vrejtje, po fillojmë me startim me dhenjën e gjobave. Policia e Kosovës apelon tek qytetarët që të respektojnë masat e ndërmarra nga qeveria me qëllim të mbrojtjes së shëndetit të popullatës.